Eksportet bujësore për shkak edhe të sezonit veror, kur prodhimi është i mbarë, kanë pasur ecuri pozitive për gjatë kësaj periudhe. Të dhëna zyrtare të Ministrisë së Bujqësisë tregojnë se në 7 muaj janë shitur jashtë kufive të Shqipërisë afro 15.2 miliardë lekë produkte, duke krijuar kështu më shumë të ardhurat për fermerët shqiptar. Ndërsa në sasi janë eksportuar afro 179.000 tonë. Rritja në vlerë krahasimisht me të njëjtën periudhë të një viti më parë është 19% për shkak të rritjes në tërësi të kërkesës dhe të çmimeve, jo vetëm jashtë kufive, por edhe në vend. Ndërkohë që konsumatori huaj arrin të marrë cilësinë më të mirë të prodhimit pasi produktet kalojnë në disa filtra analizash dhe certifikohen, ndryshe nga ato që hidhen për konsum në tregun e brendshëm. Por cilat nga produktet e kultivuara nga fermerët janë më të kërkuara? Duket se domatja vijon të mbajë rekord pasi rezulton me sasinë dhe vlerën më të lartë të eksporteve, respektivisht 39.5 tonë dhe afro 3 miliard lekë për gjatë periudhës janar-korrik 2023, duke zënë një peshë prej 15% ndaj totalit të eksporteve. Po ashtu pieprat dhe shalqind kanë siguruar 1.5 miliard lekë të ardhura, duke zënë një peshë në masën 14.7% ndaj totalit. Të ardhurat nga eksporti të trangujve regjistrohen në 1.7 miliard lekë dhe zerzavat e tjera zënë afro 1.9 miliard lekë. Ndërkaqërisi e këtij sezoni ka qenë rritja e eksportit të vaj të ullirit, që ka ardhur si rrjedhoje mbi prodhimit, si dhe të zerzavateve të përpunuara të cilat janë vlerë shtuar. Produktet bujësore shkojnë në thuajse 80 vende të botës, ku Italia, Kosova dhe Maqedonia e Veriut janë partnerët kryesor.